Mirëdita, shef. Urdroni, ju kam sjell të vinë. Unë jam shef praktik zënjush. Me CV kam mush plot i VC. I pyetje kam për ty. Sa bëj një edhe një? Dy, shef. Lund. Mund të vazhdosh. Po, të vinë? Ska problem. Kam numrin e telefonit. O çun. Fut më tjetrën. Oj, zahet. Mirë dita, shef. Ju faleminderit shumë që jeni paraqitur. Unë jam shef praktik, edhe duaj sekretaret përgatitme. I pyetje kam për dy. Sa bëj një dhe një? Një dhe një bëjnë 11. Të lumtë, edhe 11 mund bëjnë. Jeni i lirë, mund të shkoni. Të ju lutem si vin shef që të shikoni më mirë përgatitjen time profesionale? Ska problem. Kam numrin e telefonit. Alo, meri qik më dhonë se kam ca punkt duke zyre, kam ca takime. O qun, fut tjetrën. Mirë dita. Dhe një pyetje, shef? E kam i pyetje. Ti besoj e di se sa bëjnë një edhe një. Një dhe një, ka rasti që bëjnë dy, por ka dhe rasti që bëjnë 11. Bravo të lumët, mund të shkoni. Ditën e mirë. Shafo, këtë mu është nga të trija për sekretare. Që e gërro tjere, këtë ere me gjokës të madhë.